fëmijët që përmësojnë në shkollë, që është për vit 3, që jodhën me vizatu e Bavadin nga stadion e Brejë dhe që me festu më për vit 3. Po, vitet ka, ka, do më thonë në shakon ishtë. Do të më mi ndalua, do të me... Se vëpë që fëmija e se një ndalona, dhe ku janë... Zdo prind, zdo prind, zdo prind, zdo prind, zdo prind, është përgjegjës për fëmineve. Edhe nata që si prind, duhet më konsultua, edhe duhet me shkua. Te veni ku ishë, që më ka vizatin. Duhet me thonë që ki baba Dimri, por neve nuk është bab. Edhe ki baba Dimri e ka prej ardhën për qitër kumë. Edhe duhet me mësu se prej ardhën e që këtyre fotografive dhe këtyre, dhe me thonë, gesteve, baba Dimri, në filmin vizatimar, në për filma, edhe në për reklamat, të cilët i për momentin, dhe në kjo nuk është e jona për ashe huja. Se do në bota ta është të bojë të internacionalizume, do më thonë në Bavadin, e që është i krejtve nuk është, është vetëm se për botën krishtere, se për kinezët nuk është Bavadin. Kinezët janë botë në vetin 1.500.000.000 janë ato. Kinez, popull, ato kinezët e kanë vitin e ri të vetin, edhe ato e kanë një kalendar të vetin, persianët, persianët e kanë vitin e ri të tyre të vetin, edhe që nuk ka Bavadin më. Po nuk jenë vetën persianët, që futët? Jahudit. Edhe që futët e kajnë vitin e rritë të tyre, nuk e kajnë me kalendarin Gregorian. Por kalendarin Gregorian, ne, pasi që jemi në to vende, përdorët. Përdorët për mi ditë ditët. Ama ti si musliman, që ishi njef ditët? Unë nuk e ditë, thënë, asot është i gjashti, i shtati, i dim dhejti. Po, ama ku të vire Ramazani, që ishe mërë vesh e Ramazani? E mërë vesh me kalendar Hijrejti. Ku të vire haqi, që ishe di se kur është haqi? E merë vesh me kalendar Hijrejti. Kur vere Bajrami, që ishe di se është Bajram? E din, të ne poplet ku të hina në tre mujtë. Që ishe din atë në të plaka se kina hinë tre mujtë. E din se ka ardhën, në më thënë, muj Recep, pas të e vjen Shabani, pas të e vjen muj Ramazani. Këto janë emrat e mujve të muslimanve. E, do më thonën, këto, kur vjen muj Recepi, të në kimi në tre mujtë, se rëfsh tre mujtë sosët Ramazani. E ku të vjen e Shabani, para pregadi kjo është, për Ramazan, se ato në ardhë një muj i madhë, e kam qëllimi që ishi njohëmi në këto ditë dhe këto muj, në përmet kalendarit islamik që ka imi në Hijrejti, dhe më thëmë me kalendarin e Hijrejti. Këtë rast, ti si popull, që Allahum ta ka qgjerë këtë pejë dhe jebë musliman, ti duesh me ditën se qëka e të festu, edhe ka një të festu. Tash, qëka është ma interesant se të popull e onë, edhe kur urojnë, nuk di qëka me uru. Maherët, unë e maj me si sot, kur dëshin me uru, jeboshin uruar dhe gëzuar vitin e ri. Unë nërshin njëjes, tash nuk thojnë gëzuar vitin e ri, por thojnë gëzuar festat. Dëmë thënë urime dhe gëzuar festat. Cëllet festat, dëmë thënë shumës, shumë festat. E ato festa, cëllet qenë? Festat që i kanë pashkët, para vitit ri, vitin e ri edhe mas vitit ri. Këti kanë lirë thëpë tamë të festa, edhe e kanë shti këtë fjali, edhe të popullata dërmu se musliman me vendet e ora që është përmin edhe të 5 në të 6%. Atëherë çka? Në nuk duhet do më thonën me nuk mashtru ose halë ma te për fmite të në t'i mashtrem, edhe halë ma te për që këmë t'ju blim paketa me babadim për t'ju thëjnë se mija jonë s'pas ka angur qikolatat gjerë dhe par gjerë. Qka kom brejnë në paket qikolatat? Qa do bombon në të qikolatat? Vetëm t'i kanë mletë mini thes edhe thëjnë babadimit e ka pru, mëse rejnë për fmija, se s'ta ka pru babadimi babet a ka mletë. Se qka është me keqe të ne, thënë hajtë se babadimi ka me në pru paketa. Pa i zbe mare paketë, ka me ardhën për dikuni për ka vjenë. Nuk të bjerë, ti këti t'ja ble paketë, thuj baba ta ka ble këtë paketë. A që i baba ta ka ble për penzijës. Edhe jo babadimi. E vërteta është kjo. Edhe fëmija me ndonë se ja ka ble dikuj, babadimi ja ka ble, edhe qka të a që i baba si me saj ka ardhën. Pa ardhën. Jo, kjo është mashtrim, edhe vetë krishterët e din këtë punë. Edhe vet ato e dinë se babadim nëse ka bleje, nuk ekziston. A është, do më thonë, i shpikur ki emën. Edhe qka, ato e kanë marën, do më thonë, legendet e tyre, edhe e përdorin. E qka është ma keq, kur ti e viktim. Ti si duesh me bleve paket, gëzë e fëmijën tënë për Bajram. A kena pas një Bajram, po. Bleja paketën, bleja një paket, mushja, kitë në gjëgullata, që e për Bajram e bletën për të abin këtë paket. Edhe e gëzosh Bajram. Ta ka pru baba. Po ta ka pru baba. Ja gjitha. Ose bleja për ditë vetë qatë natë mësë i blejnë. Po jo, jo më abitja se shimë nga punët. Jo, për ditë, dhe atë natë në blejnë, zda me thonë gjo.
Ama kur dipre vetë për çat nat, e thua s'kan ta. Jo, kjo është më vetë se ti e dallon. Ti e do hajën kur ta vash. Ti ti. Është interesant po vao dipre, hoje. Ta blejme një kapot kuq. Një kapel me të parë. Kapot që jatë në këtu këtë dhe jeshme. Në një parqis me të kuq, në një për shkolla. Në një madhi, e? Më në të zhe ka ishë. Në atë të cinta. I perde të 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 të